Vendimi I Këshillit të Ministrave për të tjetërsuar një pjesë të fakultetit të Gjeologji-Minierave në gjykatë të lartë ka hedhur në protestë studentët. Ky vendim I qeverisë u mohon studentëve ambientet dhe laboratorët, kur ky fakultet ka pasur të domosdoshme të shtohen dhe jo më të hiqen. Nga ana tjetër dhe Këshilli I Fakultetit ka marrë vendimin që pedagogët të bojkotojnë. Të shqetësuar ta kanë deklaruar se 2350 studentët për mungesë ambientesh vijojnë mësimin deri në orën 20, ndërsa me këtë ngushtim nuk dihet se si do të shkojë fati I këtij fakulteti. Si student kemi vendosur të bojkotojmë mësimin derisa të pezullohet ky vendim I Këshillit të Ministrave, do gjithashtu kemi marrë përsipër që të bllokojmë hyrjen e majsaturës. Vendimi I Këshillit të Fakultetit është që neve si staf pedagogjik të mos bëjmë mësim derisa të ndryshohet ky vendim. Dhe jemi gati edhe të përshkallëzojmë protestat tona. Ne kemi të regjistruar frekuentues 1600 student. Të vi kush të doje, sfidoj të mgjej ku do futen 1600 student në këto ambiente që ngelen. Ne vetë në kushtet aktuale bëjmë sim deri në 8 darkës. Deri në 8 darkës në kushtet aktuale. Po kur tiqen dhe këto që kemi, deri duhet rrim 24 orë këtu. Protesta e studentëve vijoi para Universitetit Politeknik, ku rektori dhe përfaqësues të ministrisë zhvillonin mbledhjen urgjente. Pas përfundimit të mbledhjes, studentët tentuan të rrethonin makinën e zëvendës ministrit Mazniku. Profesorët e këtij fakulteti, përmes një letre janë drejtuar para se të merrej vendimi, Ministrisë së Arsimit dhe krerëve më të lartë shtetror për mos tjetërsimin e mjediseve. Në letër nënvizohet se nuk do të ishte normale që për të sistemuar një institucion të shkatërrohet një tjetër. Pasi në vizionin e qeverisë, ky fakultet ka programe studimi me përparësi kombëtare, bazuar në politika shtetërore për përgatitjen e specialistëve të ndryshëm.